Kushtet e mjerueshme në të cilat jetojnë i detyrojnë të mbledhin skrap për të siguruar në një farë mënyrë jetesën, por jo rallëherë bien prej kësaj pune vdekje prurse. Kse radhe viktim ra një njeri i cili humbi jetën aksidentalisht në momentin kur ishte duke mbledhur skrap në periferi të qytetit të Elbasanit. Ishin kalimtar të rastit ata që vundre djalin që kërkon të ndim duke lajmëruar policinë dhe ambulancën. Me njëherë në vendin e ngjarjes mbërritën forcat të shumta të policisë të cilat bëjnë me dije se viktima Emanuel Mara, banori fshatit Katund i Ri nga komuna e Bradashëshit, kishte shkuar afërisht uzinës së metalurgjikut për të vjedhur skrap me qëllim shitjen e tij. Ndërsa nxitonte, i riu ra aksidentalisht nga një sasi e madhe skrapi dhe si pasojë e përplasjes në tokë pësoi dëmtime të shumta në kokë dhe gjymtyr. Fillimisht i riu u transportua me urgjencë në spitalin kirurgjik të Elbasanit, por duke qenë se gjendja e tij ishte mjaft kritike për jetën, u dërgua drejt spitalit ushtarak në Tiranë, por si pasojë e plagëve të rënda të Mara, 18 vjeçari ndroi jetë rrugës për në spitalin e kryeqytetit. Ky rast shënon një rritje të numrit të viktimave të cilët kanë humbur jetën duke vjedhur skrap, ndërkohë që edhe pas apeleve të ndryshme askush nuk ka marrë masat e duhura për parandalimin e këtyre tragjedive.